Përshëndetje zonja Drita. Hajde mujte. Mirë se gjatëm. A ditët rrugën? Po, e gjatëm shumë lart këtu banesën tonë. Si? Si, a je mirë? Faleminderit ti. Çam mirë, faleminderit. Çevre mirë, mirë. Unë sa mirë. Sonja Drita, mirë se gjatëm edhe njëherë. Faleminderit, mirë se Në dhomën e ndajës. Pas ke një ambient gojat përshtatshëm edhe gojat bukur të mbanes. Mirë, e ka rregulluar vajza me vërtet. Për mua. Aja që kam vranë sy me të hyrë është këto dy fotografi të zmadhuara që i ki në këtë ambient. Pra është ajo atje të televizori edhe kjo mbrapa. Dy fotografi shumë bukura tuat. Jo, shumë faleminderit për Katrin. Katrin. Allan e Allan dhe saja me rama komplet mi ka prun këtë. Pra ka qenë të një mas gjatë mund dhe uarë mi ka prun. Është një nere madhe. Ato në atjen hendika se këna bo. Në Prishtinë. Po, shumë fotot bukura. Si do qoftë, unë po ullëm këtu, ti pozicionohu këtu, unë po e marrë një karik. Edhe... Gjurna. Kemi me po ullë gjerë gjatë. Për ty zonja dritë. Faleminderit. Pikë së pari të regom si jemi me shëndet dhe që është po kalon? Po, nga njerë edhe me moshën e shëndeti lunë janë të gjona për ndeqëmëris, ndodhin. Pe virusit pak i këna pas do probleme, ama... Virusi COVID-a? Korona, po dhe koronën. Këna pas pak do probleme, ama i kom të i kalu mirë me sukses. Për momentin mirë. Për momentin mirë. Nëse, normal pak i rinë agatë edhe mjekë, njeri du të mu bëve të vetit. Sigurisht. Ashte fundit më shku të mjeku. Qa mujmë për shamon me me i gati vetit, rinë shpe. Nuk e vizitojnë edhe shpash mirë. Jo, valla. I përduri do vitamina, që me pas imunitet, do borna për zemër, për... se kom pas do të vdekje qëtash. Që në dy vjetë e fundit kanë dekë shumë. Familjar? Familjart. Dy motra qëtash më ka dekë. Hale mu i su bo. Tani vlavi në Austri, motra tjetër në Zagreb. Tani vlavi edhe këtu. Pas ke pas humbje shumë të nga, blanda familjes për shprejme dhe ngushlime. Falinderit, falinderit, ishalla. Me qka që kena pos? Po urojmë që ashtu. Po, natë e më shqiptar dhe dhe i kameren është shumë e mirë. Ama, kur shkujnë tri, më dhejmë zemra. Sigurisht, është mjaftë edhe shumë. E vlavim ka dhe kjeri ki vugli, që aty u smuva, kom pos infrakt, pështova. Po, a je prej fëmijëve më të mëdhej, sa vllazëra motra i kërës? Unë e për motrave më e vogla, kujtimi u konë për vllavit më i vogli. A je ka pas 62 që është të kërë të tekë. Ti për ndryshë i 74 vjeqare, a? Edhe pse... Me 54, 7 ori, bëjë 75. 75? Edhe pse me të pak është ndukje, duke shumë e rezonja dritë. Po, a të thojnë edhe të njerës i tjera, apo jo? Valla, rallë e kështë që i e vetit vullet. Bile si dhe mas kjo kategori që është se jemja, njerësit handicap. Të rritë, fëmija, këta rënohen shumë shpetë dhe si kuna e hupin atar vullnetin e jetës. Gjërsa unë kur nuk e kom pas kompleks. Gjithë si fëmi, kom liftu e më konë gjallë, me arritë, me jetës në konë fëmija. Kom pas terapijat fortat, të një kom pas operacione, ju martu, kom rrallë e kom që mundet me marrë një burë të shnosh. Këtu të na, flasë, a unë e kom pas i këbalë.
po tash edhe mbaret edhe qysh komunikon me njerëz, qfar karakteri ki që ti me ju hinë zemër njerëzve. Sonja Drita, ti aktualisht je në gjendje karroce, por realisht diagnoza jote është polio, cilën e ki që nga fëmiria. Qysh ka qenë dështa jeta jote që nga fëmiria? Kom pas sfida. Kom pas sfida, po është një gjë që duhet me dash jetën. Pa marë parasysh, pa ndarësisht, qëfar gjendje bjen njëri. A ke arrit me u shkollu, a jenë dje para gjukimin të shtatë që nga jo mosh? Kom pas para gjukimin atë kohë, është e vërtet, jëmë nuk kom kry shkollë të madhe, po ja kom dalë. Ma shumë edhe nuk kom kalu një kohë me libra. Në cënë e sekret që një mësim shkollore, kom kry me libra, kom ledzu shumë. Ke ledzu shumë gjatë të shum. Jetës, a? Edhe kom arrit. Me ledzim kom arrit. Vendi u të lindjes, cilë është? Po kleke i vjetër. Po kleke, se përmende Gjakovën. A ke qenë martune? Atje e më kone martune, po. Sa vjetë ke jetu atje? Po jam plak atje. E re jo martu, si ku pas as 20 vjetë. Në dhe të njëtën të njëm dalë jashtë me thmi, 2000 njëm këtu ja 5 në Gjako, 2009 të njëm martë me. A ti shërbejme në i pije a dhe qka qka po, dëshirën, ja? Po, po. Drita ti e për ndryshe gogja pavarur këtu në Bane, sepse jeton vetë. A të ndimoj? Që edhe këtu në është e i dëne? Falem dhe i rritë shumë. Kaltrin që tonë në më shme qilëti. Shumë falem dhe i rritë. Po i lojmë një herë këtu, edhe shumë tani apo i qilin, sepse po duhet me shmangë pak këto ushqime të ëmbla. Jo, me mja të pru. Po, mja të pru asë një herë. Zonja Dritë, ti prajetën vetë në këtë banesë dhe për shë që e mbon këtë gjë pastër, e ki një regull. Sa po ja delë ndoshta me qenjën e pavarur, sigurisht këtë gjendje e ki ndër vite dhe sa ka qenë e vështirë, sa është e vështirë me ty me, për ty me jetu vetë? Shika, nuk është vështirë asë një sen që ka nëse ti nuk i vullnetë. Pa marë parasysh se unë e kom jetu jashtë e kom pos shumë do shu që kanë punu me hendikos në Gjermënis. Kom qenë atje i kom vizitu edhe shumë gjendin matronë se këtu të na. Ama ata gjithmonë... Kanë jetu vetë? Kanë jenë konë përmvarur. Qështu që me vëllet gjithë të sen bëhatë. Sa fëmi i ki? Dy vajzën një djallë. Gjithë pra jetu jashtë në Gjermënia? Edhe ti në një kohë caktume ke jetu në Gjermani? Te në vitin 2000. Sa vite vëj bjen? Pe 90-nitës te në 2000-ten. Aha, okej, okay, diku 90. Fëmija atje e në rritë. Atje e në rritë. Ti ke vendosë pasaj me u këthy në vitin 2000. Pse vendose me u këthy vetë? Pa shiko, na... Unë e menoj për neve shqiptarë që na duhet mu vedisu një ere, që fëmija kur ti merë komë të veta dhe me merë jetën e vetë ndorë, do të me odhon pak liri, mos më nejtë bashkallak. Po. Unë jam një njerë shumë i civilizum, femën për parentare, i këqyri këto gjona. Masi martova, është një pengis, nuk e një në ta vetën lirë. Se të mija... Ti me ndonë ashtu, pra si prendë. Mija, edhe ashtu është, mija e në rritë atje, të një, edhe nusën e kom të atje, Lene rritë atje, dhe në urti kom Gjerman, qështu që... Ti s'ke dasht paka shumë e bo pengjes për fëmijët dhe ke dasht me jetu vetë me qene pa morë? Jemja, jo edhe që jemja, po gjdo prindit është të të bohët mërë martes, ose të i 18 vjetë, është obligimi. Mi mbrojt edhe mi rujt për i doseneve, ose në rrugës të keqe. Kur t'i bojnë dhe vjetë e martohen, atër e në zatë, mujë me shkel, kom të veta, edhe sot jo me knosh një, i kom thmi të mirë. E kom një nip, 26 vjetë, edhe kom dy mesa.
Sigurisht që i dënë shumë edhe ka lënë kohë të mirë edhe me ta, ta të vizitojnë shpesh, po besoj. Vi, ka herë, dy herë në vetë, që ta shumë konë vetë. Po, asa ko ke qëndru? Dy mujë. Edhe atë të nejtë atja jo? Valoj, me thonë, Kaltrin, kur isha unë në Gjermani, u konë krejt tjetër jetë, u konë ma letë dhe për njerëz me jetu. Që ta shumë e... I thash edhe djalit edhe 5000 euro me më dhonë Gjermanu në që të s'kisha nejtë. Apo, e pëse është? S'ka një jetë. Nuk të pëlqen? Vërtet, jo pa, s'ka një jetë. Punojnë, këta nuk mujnë me ba qatë dhokë si kona që dalu. Pina, hajna. Mm-hmm. Nëjse dhe këto është rejtë, ama apet ja dalim. Ka kontakte me të mloja me familjarëve? Ata nuk mujnë vinë të shpijat lëllë. Sa tajnë bua këpinë qaj për shemull edhe ose kafe, i nëzë gjumi ungjë, mm-hmm. Ne isë të apet, jetë nuk kanë. Mm-hmm. Edhe që ato që ka marën për shemull, ju veç të mitë mi, krejt që apunoj njashtë, s'kanë knatësi, s'kanë jetë. Mm-hmm. Ja merë shteti krejt. Shumë interesante që shte ke vendosë me u këthy me jetu në Kosovë dhe atë të vetë, sepse dim që në Kosovë nuk janë kushtet si shduhet sidomos për personat më të kufizuara. Edhe dim që një standard i jetës këtë ndryshe është në përvendet perëndimore, siç është Gjermania, qoftë kujdesi për shërbime sociale, për pensione, gjithçka tjetër, por ata është shumë interesante që shti ke vendos me u kthy në Kosovë. Shikon, nëse unë... Ma gjithko asë ambiente që të qasë sa duhet. Pak i dëpë nuk konë shumë, mm-hmm. Po unë kom posë dime edhe pithmive. Sigurisht. Po, nuk e kom të i kalu ata limitin me kërkesa. Mm-hmm. Se vetë kom jetu edhe di që shfitohet dinare, ama kom pas për njët normal edhe kam. Tash, si vjetë, më kanë qitë parën edhe kom thonë vajzës, tash me ty e kom kryse, më shumë vajza ma dhe më kam mojtë. Vanesa saj ashtë, mm-hmm. Qështu që une ja dalë. A merë ndo një pension nga Gjermania, apo vetëm nga Kosovë? Ja, vëndetarë ishtë më këthi une. Mm-hmm. E kur këthe është i vetë, atër... Nuk në bështesi, ja, në shteti. Ja. Mm-hmm. Që është të që... E rëndësishme është... Munët njeri me jetu. është që kjo zgjidhja jote me jetu vetëm, e ki përkroje në fëmijëve, dhe pa, kjo është mëse rëndësishme. Kaltrin, njeri kur të mësot me jetu vetë, e ku atë reglin e vetë. Edhe kur du, shkojnë në ndikos, ose kur du që kom qefu në, edhe ku ishi të mvesin, dhe ta drit, a ki kohë për neve? Po, ju. Mm-hmm. Edhe rini të rëhera, ma me nejt, kalavlak, nuk mëj. Mm-hmm. Se kohën e lirë, ma shumë edhe në kaloj të shkru, që ashtu që, si kur një program, jetësor që e banë. Ki një farë programi ditës. Amo, e përmende shkrimin, pak ma mund kemi na ilustru, kemi me pa që ka i të shkru aktualisht, po, përse ty të pëlqen me shkru. Zonja Drit, bashkëshorët ju e ju ka vdekë para shumë vite. E kanë vranë me e gjakonë, sa ta. Mm-hmm. Në qatë luftës? Unë e jëmë konë në Gjermani me thmi, kërë kanë vranë ta. Mm-hmm. A i ka qenë profesor, a? Profesor gjuhës Shqipe u konë. Ka qenë edhe i përndjekur, sigurisht. Konë aktivist. Mm-hmm. Bashë me vlavin e Sevdejra Dobushi, që në i kom poshtë edhe shok ata. Mm-hmm. Sevdajnë, i senin e... I kom poshtë një rreth me në vërtet mirë atje. Po. Edhe spat i këbalë. Me pat ndaj të nënë bënaki edhe mund këshin mëjtë me thmi. Mm-hmm. Pra te ke qenë Gjermani, ajo është detyru me nejtë këtu. Se vështirë ka qenë dhe shta, thmit kanë qenë moshtëri atëherë, mi rritë, ma shtirë nuk keshë. Unë e 40 vjetë i kom pasë, kërë e kom marë gërbetin. Aha. Fëmija, kjo e voglja u konë 10 vjetë, Ganimeti. Djali Adriani, a i ka pasë 15. Mira u konë pak ma e madhe, 18. Mm-hmm. Po, dhe voglja u konë. Edhe kur s'kena dalë jashtë, kjo më frigu për shdo sen, mm-hmm. Për të mi. Ama, ja këm dalë. Ja ke dalë. Te përmende ma herët që
për kundër gjendjes tënde, ti e ke pas fatin që me u martu me një burr i cili nuk e ka pas ndonjë hapësi të kufizume. Qështë e një njëftuë dhe pas lidhjes që i martesës, a ka pas para gjukime për rrethit? O konë jashtë zakonisht interesant. Unë si fëmijë më konë gjallë, ishë e ke shumë një dasëm atë në katërnë. Të një kushërin jemë, atje ka punua, unë njëftuë atje në Gjakovë, e ka ftuë adin, edhe ke djallën burin, në dasëm. Atër e në dasëm atje bëjshëm gradë veqë, burat veqë. Tane unë u bëjsh atgja mama e këtë cesh rënda drejsh atë në përëbër dasë, pa që e bëjsh e ma imë kësh patë po. Edhe kësh pyt atë kusherinin, kjo vojnë zbre kujnë ashtë, sa so, kam pëlqen, adin e gjallë, e gjenshme. Së në shumë e një vejnë kërë. Tane i kalëzaj, fa valla e kena të pak si për hastret. Oshtë e meq me shumë, po edhe na këthe fjallën tongëve. Edhe valoj zërmi mi thonë nëj sen, se unë e isha ma e voglja. Tëni këtë tha qysh me me full, tha babën ja kanë vra, se babën e kom posë oficer në atë kohë, e në gollë e otëk ma kanë vra babën. E jëmë rritë edhe në vetë jetim pa babë, veç me nëmën. Tha do të me full me vla, e me nëmën dë vetë. Tëni kërë unë kanë thonë, ta shku shmërë mu martu, që unë e mu martu ma e voglja mëre. Thashe, unë e kom kërkesa shumë. Qëfar kërkesa, thash du me pose në atë kohë, ku gjeneratat e jurë nuk ka guxu me po qika djolli, nëse djolli qike në menejt. Thash unë e du me po edhe me testu njëri menejt me të në tavallin, ja ka nëzoj ato të mija, taj dë vetat. Aj kështë të punë, nuk ka problem. Tani, vlavi tha, dritë mës në mërftyren, se dhe është unë i qenë rëtsamës. A ke pëngjes në shta gjendja jote për me kriju lidhje me atë person? Do më thëna i të pranoj ashtu si qështë? Kor, kor asë ma ka përmen kor. Që shka qenë atër gjendja jote me ecje? Ja, unë e kom posë 4 operacione, të një kom posë terapijat mira, kom ecë, nese pak do centimetra kjo kom adjato, kom ma e vogël, e ma kom ecë. Qështu që s'kom pas kur farë problemi. Para gjykime prej rrethit ose familjarëve tjerë? Kur. Që të po, Gjakovja. Zonja Drit, përshkojmë tek këndi laptopit ku e pas ke këto edhe të shojmë që ka i të shkru për momentin. Sepse te i 74 vjeqare për e përdorë laptopin. Po. Kështu në përdishmëria. Po, vëndale, se që tash do të me shku që atje me në shuën. Hajde, po pa tjetër. Pra nuk përshkru, po klasike mirë. Mo, me letër e me kimik. Jo, i shkruj, edhe në kur kom në ide. Aden, shkruj në fletore. Se në gjithë aden ide të vinë kohë maskohë, ose në mramje, në bjen me ndi qka dhe shkruj. Kurse gje e qa? E tani këtë i shkruj. Nëse normal bëj gabime, po i përmjesoj tani. Qëka i të shkru që ta është për momentin? Poezi. Poezia? Po dhe fjallë të urta, shkru vetë. Ka të vjen kjo inspirimi për me shkru? Gjithë mund e kom dosh librin, Altrin. Edhe në atë kohë në e në konë pushtet Jugoslav. Unë librat veç sërbisht i kom lecu. Edhe në konë librat këty në shkrimtarve të ujë se në Shqip, asë kena guzumi për men, në atë kohë. Qashtu që ma shumë edhe në inspirim më ka orë për librave. Po. Shkrimtari që e kom dosht, dhe Balzakin e kom dosht vërt, edhe Karl Lloyd, Amerikan. Jënë kon shumë shkrimtar të mirë. Po, se pulle më këto. Edhe një kroate u kon, Maria Juric Zagorka. Aja ka bo libra të mira. Me kredit në në e me i blejke, i ledzojsha. A ke arrit me botu diqka, ndo një liber? Sa isha në Gjermani, në dy romane i kom shkru, po i kom shidon shkrimin atje. Se kushtet e mija nuk ishe. Tani, ata i kanë përkthy Gjerman në gjuhën e vetë. Qështu që
këtu më nuk kam këqyr me... Si kam ato kushte me marrë me... Po e bëm kështu për kohë të lirë, me u relaksu dhe me përmbush... Vetëm shkruj që të në Facebook, me kalu kohën. Nuk jam një njerë që këqyr me një karjere në Vilene. I kam ja dy shok shkrimtarja në Tiranës. Po më thënë, po t'i vjedhe, në t'i vjedhe, thash mensur mi vjedhe. A dhe nëse s'ki që bërë në rritë social t'i marë. E drejtë autorsis, po në rritë sociale nuk është që kemi ndo një dhe që regullan këtë pjesë. Se kam a dertë, në shkru për qërtemin edhe në kam konfonsa shumë. Kifrenza. Ashtë e qelit. Edhe jëm në përmini qënë grupe janë t'huja, krejtë botës. Që shkruj, jëmë antarë atë. Të gjuhën Gjermane din, se ke të uatje? Jo, po edhe Goglja përkëthen. Të gjuhë të huja, ki kam pekamusit. Arabise, Bangladeshe, Kapodijone, Amerika, Jugore. Pra, e bo pjesët krejt aty në grupeve, aty rrjeti. Aty postojnë, në që ato grupe, ka gjatë përshkonë edhe kohë, kur jëmë shpe. Pse në Facebook e ke emri ndryshe? Dhe pse? Alicia Gjoni. Alicia Gjoni e këto në atë ku kur këm punu në radio, është të ngëllon në adin pak ma mirë. E këm lënë... Ke punu dhe në radio ti? 10 vjetë. Kur ke punu? Radio Zere Mitrovicës. Kënë radio internetit. I mojnë shë emisionet për shpisë. A po? Ske pas ko gja një farë. Ta ne e mora. Po, pesjo marë. Kolege imja pas ke qenë. Kom pos të ima të notës. Ta ne dileve kom pos këndi poetik. Ledzësha poezite shkrimtarve të unë, poetve të unë. Qështu që emni Alicia ti nëllën pak ma mirë. Të ka pëlqy, kështu shëpse jo. Botën artistike. Ju lutem, me dëgjoni dhe mua, në burg vetëm deri këtu e bëra. Pendimi i hershëm, trahtia, varfëria, mallkim imi. Në zemrën time, në cilën dikur, u fshiheshim, mirësit i shumë herët, hyri dhe shprimi u krijua, dëshira ti hakmerën shëqëris. To e kom lidhë pak adine me emocione, për shemëll, kur kom pas kundërshtar njerëzit, ose ndikur që s'kuptan. Po doj me pa dhe sa e pavarur je këtu vetë në banet, sigurisht të tyroshe dhe me mirë bajt, pas tërtin. Sa po ja del me fshi, me pastru? Me fshi nuk fshi vetë. Hajde kalojmë pak në këtë këndi. Shimë një kujshike jemi, ja. Pra të ndimon, do një... Ama për nevojat mjat, i kry vetë. Krejt vetë. Për shumë me u pastru banjo, krejt vetë arë me... Pa njëri duhet më munu të në herët. Në sop me... E në polypën pavarësia, po? Po. Me konë pavarë dhe duhet edhe më munu. Për shumë të që ki këtë robotin fshesë. Sa për të ndimo në kjo roboti ty? Kjo përshinë më da si nuse. Si nuse? Më t'ive. A ma mirë se nusja? Ma mirë. U valaj. Pra këta veç... Më vjen veç me pastru edhe në kur t'mushë. Këta aktivizën edhe e fshinë komplet dyshemin. Po enë të këto gjana tjera ti duesh me i kry vetë edhe. Po nëjse është ma qina që i lanën. A mu mi transferu, mi shti, mi lo, mi nëzirë. Po. Ka punë. Po, sigurisht. Edhe të isha që shtë, që të shparet e kam, me ta nuk punën se mushët të irë atje balkane kam. E, apo përgadit kështu më përdishmëria, apo blenë? Kur du me bo, na i sende qka për qeftemin, që mërë mëllë i bëj edhe vetë. Ama i bëj atje, atje kom një komod, e kom shiltet. Atje në balkan, në balkan, në po, e kom një shparet vogël.
Zonja Drit, këtu e ki dhe terasën cilin e përmende ma herët, po këtu me karos realisht nuk mundesh me dëpërtu. Yeah. Po për ndryshe ti, në rastet kur je vetëm, ti do me thonë lërgosh pri karosës edhe... Po. Hi zhag mrena. Do me thonë e përdore dhe këtë zhagitjen po, që me lëviz në përbanesa. Po dhe po, kjo për çdo njëri që është në karosë është mirë me pas lëvizje. Mm-hmm. E mujtë pak me lëviz vetë se vynë e për gjak, mm-hmm. adin me konë ma po. Ishnësh nëse vetë të unsh, t'i koqit e shkrejt. Ani se po shkoj t'i marrë dhe t'i shofin zeri. A, kime i... Po se mëmeten pa i... Vendosë për tërja? Po. Okej. Okay. Drit për atë pamë që sa po e kryve një punë shtëpije pa asë një pikë problemi sepse ti tashme ke arrit atë pavarësin këtu e kilome në gjumit po, kjo është do manjen bardja prej karosës e këto nuk i ki me problem ja, mu transferu ja, mm-hmm. asë pak tu altri nuk po i me dola nena po s'ka li dhe se është pak në gësht po dhe këtu i kam të ishët jaknet i kam këtu mm-hmm. qëmperat edhe anena. Kur po i përmend rrobat, mm-hmm. Unë shoh që ti je një grua mjaft me stil. Po. a ke qenë nga fillimi kështu me kujdes për veshjen, për pamjen? Ke qenë merak kështu, a? Gjithë jam kompetent. Mhm. Gjithë kom pas merak. Se po e shoh që ki edhe stil. Çemë këtu. Rroba ka më shumë se këta trit valla. Ki rroba më shumë se trit, a? Oh, jo. A blen ton kohën? Po jo bashton kohën, ama e blej. Këtë e në roba të ua? Unë është me donë që këni? Po. Përgëzojmë, Zonja Drit. Faleminderit. Për vullnetin që e ki edhe me mirë bajt vetëm për kunder ndështa gjendjes. Faleminderit. Okej, Zonja Drit, nësë po këthejemi ma në salon, këtu në dhomën e ndajës, sepse ti tash kanë marë më të marë stafi i hendikosit këtu në drenas, sepse kime shku në qender atë, keni ndo një aktivitet, sepse ti në gjdo ditë shkonë realisht atje me kalu kohën. Kështu që në bashkë me ty, po zbresim poshtë. Hajde Zonja Drita, se na unë kështu të pritë këtu të ashensori. Sa ora kështu zgjohesh, sa del, a del qdo dit jashtë? A e dhe kërë ku haftaft nuk dal. Andi au ljodhe? Mirë, mirë. Thank you.
Këtu jemi në ambientet e hendikës drenasëve, u pozicionum direkt në një dhomë punëtëri, ta qujmë, ku ti zakonisht bën aktivitete, a? Qëtë? Edhe pundore të përpënën? Po, punojna art design. Mm-hmm. Edhe pikturojna. Edhe pikturojna. Edhe bojna shumë dësenet mira. Po. Kësorja më marrë me diqka. Po ullëm këtu pak. Qëtë ruzat i këna bojnë. Në është më këqirë. Te, jëmë punë e mjëtë, a? A përqena një? Shumë bukra. Tu i kena të përbasht. Unimet përbasht, a i kemi. Përbasht, këta shumë bukra. Me këtu punojna për shumë piktura, ose që të okrejt që të sen të kena punu. Mm-hmm. Sa njëpt bje me artë? Dyja njëpt. Dyja njëpt, a? Punojna veç me pletur në jetë. Sigurisht, edhe me kalukonë, socializonim edhe me antarë tjerë. Që edhe këto, që. Ashtë mirë me shfrizu gjdo minutë. Gjdo minutë? Gjdo ditë. Kur mos menojna për mesra, me në sëndë. Mm-hmm. Edhe une, gjithë jam njëri optimist. Në mu është. Gjdo gjë që ka të vjenë, mirë se mjenë. Mesazh mjaft i qëllum dhe shumë e saktë krejt kjo që the. Zonja Drita ke shumë knaci me të pas në emisionë dhe me kalu një pjesë ditës me ty. Unë të falendroj shumë edhe që ndroj kështu pozitive, inspiruse dhe shumë aktive në përdiqmerin të ndë. Falenderit, unë e kom pas knaci, kër unë ka thonë Lina se Kaltrina e ka menen me ordë, mm-hmm. Thash bashkë kom qëtë me pa qatë vajzë, se si kom pa ma.